Nga numri i përgjithshëm i procedurave të përcaktuara dhe analizat dinamike të përgjimeve dhe përpunimi të 606.555 dosjeve audio në dispozicion për zyrën e prokurorisë publike për vepra penale, të cilat dalin nga përmbajtja e përgjimit të paligjshëm të komunikimeve, vazhdon procesi gjatë periudhës së raportuese 15 mars 15 shtator 2018 dhe përfundoi me dorëzimin e raportit të lëndës së analizës, e cila ishte përmbajtja e 525.900 dosjeve, gjegjësisht në përpunim janë 90% e numrit të plot të dosjeve audio, me të cilat të disponon Prokuroria Publike, thuhet në raportin më të ri të Prokurorisë Speciale Publike. Dinamika e analizës së përpunimit të materialeve do të vazhdojë edhe në periudhën e ardhshme. Gjatë analizës dhe përpunimit të materialeve zbatohen rregulloret dhe procedurat e brendshme për evidentimin e procesit të përgjimit dhe përpunimit të materialeve, si dhe obligimin për respektimin e plot të principit të mbrojtjes së privatësisë së qytetarëve të Republikës së Maqedonisë dhe personave të tjerë, të garantuar me Kushtetutën e Maqedonisë dhe Konventën Evropiane për të drejtat e njeriut, dhe me këtë secilit personi garantohet mbrojtje e privatësisë së jetës së tij personale dhe familjare. Dhe në kuadër të raportit 6-mujor të përpunimit të materialeve është zhvilluar edhe procesi i ndarjes së bisedave private dhe bisedave që janë lënë për përpunim të mututjeshëm. Bisedimet e analizuara gjatë kësaj periudhe janë 525.900, me së cilës janë ndarë 50.000 biseda private. Gjegjësisht, së bashku me raportin e fundit janë ndarë gjithsej 223.753 biseda, të cilat janë vërtetuar se bëhet fjalë për çështje private. Endes gjatë procesi analizimit të lëndave kundër Zahir Bekirit i thirur Çaush dhe Imer Bekiri, që janë dorëzuar nga ana e Prokurorisë Publike Shkup, me qëllim që të vërtetohet numri i bisedave që janë lënë të hetimeve të komunikimeve, thuhet në raportin e Prokurorisë Speciale Publike. Ndërkaq, Prokuroria Speciale Publike pret që në periudhën në vazhdim të ndërmerren masat e nevojshme dhe të krijohen kushte ligjore për kyçje të saj në Prokurorinë Publike të Maqedonisë, por si institucion në vete, e cila do të ketë autonomi dhe do të ndjekë edhe vepra penale të profilit të lartë të korrupsionit. Kjo është theksuar në raportin më të ri 6-mujor të ekipit të Katica Janevës, prej ku konfirmojnë se në periudhën e ardhshme, gjyqi më intenzivisht do të saktojë seanca gjyqësore.